Na po flasim për prolla, për premtime, në ndërkohë që marrëveshja është e shkruar, është e zezë në të bardhë, është e postuar në website-in e Bashkimit Evropian, është e postuar në... Dhe ju thoni Xhamia s'përmenet askund. Edhe Xhamia s'përmenet kërkun. Gjone një dokument ku përmenet Xhamia. Gjone një dokument ku përmenet Xhamia. Gjone një dokument që s'përmenet Xhamia. Gjone një dokument që s'përmenet Xhamia, edhe së su hiek pjesa e tenisit. Që su... Kjo është tenisi, basketbol, të ashtu. Kjo është një investimi Bashkimit Evropian. Bashkimit Evropian s'maron Xhamia s'kisha. A kupton ti ato? Kjo një projekt i Bashkimit Evropian për lirimin e urës dhe revitalizimin e saj. Dhe nuk maron Bashkimi Evropian, nuk maron Xhamia, o shoq. As nuk maron kisha. Jo, jo, po unë po tregoj. Negocion marrëveshje. Ne bëjmë një shpëtje. Është marrëveshje në gjatë tillë. Këtë bëjmë një shpëtje marketingu dhe kthehemi në studio. Unë po nuk lejojmë të dësh të mund të tonë.